Njësitë antiterror në Kosovë në bashkëpunim me Interpolin kanë zhvilluar një aksion blitz në të ashtequeturin qytetin e xhihadistëve Kaçanik, pas informacioneve për strehimin e terroristit Lavdrim Muaxheri. Efektivët kanë kryer kontrollin në shtëpinë e ekstremistit, por dhe në zonat përreth, ku mendohej se mund të ishte fshehur Muaxheri, por aksioni nuk rezultoi me sukses. Terroristi nga qyteti Kaçanikut besohet se është larguar nga Siria pas intensifikimit të bombardimeve ajrore mbi territorin e Shtetit Islamik. Ai mendohet se mund të ketë hyrë në Ballkan. Fillimisht u fol se Lavdrim Muaxheri gjendej në Maqedoni dhe aktualisht policia e Kosovës kishte siguruar disa dhëna se ai ishte rikthyer në vendlindjen e tij. Operacioni për prangosjen e terroristit zhvillohet pas arrestimit të Samet Imishtit nga Hani Elezi disa ditë më parë.